слушам Бети и Дашо. Ми се наредят на емисионен тон, та штат шитат на бот. Ми се наредят. Përshëndetje dhe dashur basketetar, ku do që ndodheni? Si gjithmonë, çdo të diel në orën 3-4 në xhungla xhiar dhe në emisionin Shqiptarët në botë. Atëherë, ndryshe nga ertë të tjera dashur miq, po e nisim emisionin ton me të ftuarin në studio, i cili është gazetari më i njohur Artur Bibe, dhe korrespondent i kanalit Top Channel, për të diskutuar ngjarjen e hidhur, do të thosha që tronditit dy shoqërit, si greke dhe shqiptare, me humbjen e dy qytetarve, njërin nga këta ishte gardiani burgu 26 vjeçari grek Yorgos Chironos dhe bashkë qytetari dhe patrioti ynë, Kudret Kume, 42 vjeç. Mirë se erdhe atëherë, Artur. Përshëndetje dhe urim e permision. Mirë se erdhe, zoti Artur Bibe, në emisionin Shqiptarët në botë, emisionin në 7. Do të donim shumë që rrethanat ishin ndoshta më gazmore, ose për çështje sociale, por e vërteta e solli që të jemi këtu dhe të diskutojmë për një çështje shumë tragjike. E pa humbur kohë, do doja t'ju pyes në lidhje me shkakun e dënimit të ndjerit Ilija Kareli ose Kudret Kume. Pse u dënua ky njeri? Po, në fakt, ndaj Kudret Kumes ose Ilija Karelit, sepse kemi dy persona, ndoshta emri Ilija Kareli dhe Kudret Kume dalin dhe në disa dënime tjera, që do, janë qështë që do gjykohen, është dënuar për disa vepra penale. Ato që karakterizohen janë të tipit të rëndë, si që janë grabitje me thunë, tentativ vrasje, ka dhe tregti narkotikës dhe ka dhe dënime brënda burgut, të cilat janë dënime të sistemit gjyqësor grek, për shumë mbajtje celulari në burg, apo të tilla, apo sherrë që kanë ndodhur në burg. Ka dhe dënime të tjera të cilat nuk janë vendosur nga gjykata, për këtë nuk ka qenë djeni dhe viktima, ndaj dhe pati, është fillimi i ngjarjes, sepse viktima nuk ka patur djeni që në figurën e ti, në emrin e ti, ka dhe dënime të tjera. Si është mundur, Artur, që pështet në djeni një... E vërteta është që Kudret Kume ka dënime të tipit 10-12 vjeçar. Por, me emrin Ilija Kareli e ka dënime të tjera, të cilat ai nuk është njohur, sepse nuk kanë mbaruar, nuk ka përfunduar gjykimet. Do dalin të tjera. Fatkesish, shqiptarët kanë ndruar shumë erë emra këtu. Dhe nga shenjat e gishtave mund të gjesh kush është personi. Po me kalim në kohës dhe në... Struktura greke e drejtësisë është i kaosë, vërtet. Mund të përkufizohet shpreha një kaos dhe besoj teleshikusit në kuptojnë. Në konkluzion. Cila është e vërteta lidhur me vrasjen e gardianit të burgut? Si me ndonë? Top Channel, si media e pavarur dhe me kontakte shumë të mira në Greqi, këto kontakte ne kemi dhe brënda burgjeve, ku aktualisht mbajnë rreth 2800 të burgosur shqiptar. Ka mësuar se Kudret Kume ose Ilija Kareli me zotin Chironis kanë patur një marrëdhënie shoqërore, një marrëdhënie, më thoj za dashurie, por dhe urrejtje. Këta kanë qenë miq. Ose mund të thuash marrëdhënie interesi, bashkëpunim. Po. Po. E vërteta është që këta njerëz kanë patur këta të dy dhe shumë të tjera aty brenda, kanë patur një marrëdhënie që në fillimin e burgut Malandrino. Kjo vërteton më falë dhe afrimitetin me dystyrë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Kjo si burgosët i afrohet ka qafur sa ti marrë. Po, po, duat të shpjegoj disa pikat e erta në këtë ngjarje të cilët ne jemi munduar me kontakte tona, me informacionet tona të zbardhim. Në radhë të parë, për plasja me dy personave ka ndodhur 10 ditë para se të ndodhe ngjarja. Kur në rrethana që nuk dihen, por që diskutohen dhe dyshohen, të dy burrat janë zënë. Madje Chironi se ka goditur dhe ka mbyllur në dhomën e izolimit për 24 orë, Kudret Kumen. Aty mësohet se ai është keq trajtuar. Dhe nga burimet tona të informacionit të cilat ne konsiderojmë tepër të besueshme brenda burgut, sherrit tyre kanë ndodhur për para, për lekë. Për një marrëdhënie të cilën ata e kanë të bazuar totalisht në anën financiare. Që do të thotë, diku ata dy njerëzit kishin një marrëdhënie ekonomike. Njëri burim, Joni, thotë që këta të dy bënin... Në falë për kjo hapin qështje shumë të madhe, me qëfar ndodhë.
në këto burgje. Po, pikërisht, në burgje, në burgjet greke pak më vonë do ju them se çfarë ndodh. Nuk mund të gjykohet që të ketë marrëdhënie së ndaluar, të ketë marrëdhënie nga Gardian, po, një burgosur. Dhe aq më tepër biznes. Megjithatë, megjithatë dy janë arsyet. Dy janë arsyet dhe hetimi dhe reportazhi jon që kemi bërë brenda burgut është besoj shumë i qartë dhe shumë i saktë. Janë dy marrëdhënie. Marrëdhënia e parë është ajo e biznesit. Këta dy persona kanë bërë një marrëdhënie biznesi, një marrëdhënie financiare. Marrëdhënia e biznesit ka qenë në trafikun e lëndëve narkotike brenda në burg. Furnitori. E gjithashtu kanë pak të kujdesshëm. Jo, unë jam shumë i kujdesshëm, unë jam shumë i kujdesshëm, organet gjyqësore greke i din kush janë njerëzit. Patjetër, prokuroria e Amfisës i di të gjitha, po, patjetër. Qartësojmë të dashur miq një diçka këtu, sepse kjo është një çështje shumë delikate, për të gjitha çka flasin dhe sidomos gazetari dhe kolegu im zoti Artur Bibe i ka të shoqëruara me fakte. Padyshim. Dhe unë personalisht kam mundësinë të vërtetoj në çdo moment të thënat e mia, por edhe prokuroria e Anfës është e njohur me rastin. Që do të thotë, marrëdhënia personale e tyre ka qenë marrëdhënie biznesi. Gojët aty brenda thonë, dëshmitarët okular thonë që ka qenë një marrëdhënie për tregtinë e lëndëve narkotike. Por ka qenë dhe një marrëdhënie për një leje e cila është premtuar ku drejt kumes për të takuar nënën e tij. Nuk është mbajtur, ky premtim nuk është mbajtur dhe këtu ka qenë fillimi i sherrit. Mbasi është prishur pazari, ta quajmë kështu, rikthehet sërish çështja në datën 25. Data 25 ka dy momente. Momenti i parë është paraditja e datës 25. Të dy burrat janë takuar me njëri tjetrin e kanë folur për disa minuta. Dhe në basë kësaj, ka ndodhur në salën pranë mencës, ka ndodhur dhe krimi. Ka qenë kontakti i dytë, basi ka ngrën ushqimin të dënuarit, ku drejtë kumja ka kërkuar të atakoj Qironin dhe janë takuar në salën ngjitur. Ku dhe kanë dialoguar dhe më në fund, kumja, basi është ofenduar sërisht nga personi, kanë dzirë atë thikën, që nuk ka qenë thikë, ka qenë një lukë, e bërë në një salë që këta kanë për të punuar, po do thënë është një, ato janë lukë të cilat lidhe me një shirit plastik dhe punojnë në për fërkohen që të bëjnë sa më prerëse. Do thënë në burgje dhe një furqë dhëmbësh këthet në thikë. Mund të këthet në armë vrasë. Një pas dhëmbësh mund të këthet në helmë. Aty mund të marrin medalje për përgjetjet në rekordet Guinness në burgje. Po, është diçka e çuditshme fare. Do thonë shumë kruajtë dhëmbësh mund të bëjnë një armë vdekjeprurse. Shumë që fatkeqësisht që kthehen në to. Po, kjo është reagimi i organeve kompetente, reagimi i medjave greke. Si shpjegohet kontakti i gardianëve, sepse ky njeri, ky i burgosur vrau një gardian. Dhe si nuk e gjykuan këta njerëz se ky njeri duhet mos afrohej këtyre gardianëve të tjerë, të cilët kjo shpjegon dhe afiliteti që kanë me njëri tjetrin. Emocionalisht, sepse u vra kolegu i tyre. Domethënë, si ka reaguar media, si ka reaguar organet përkatëse për këtë? Tani, pse ky njeri u dërguar përsëri tek kolegët e të ndjerit Çiropulos? I dashuosa, çfarë ndodh? Çfarë ka ndodhur realisht mbas krimit tragjik, se ky është një krim tragjik i dënueshëm. Mendoj që është dënuar nga gjitha dhe skenat dhe ne si shqiptar jetojmë këtu, po dhe çdo shqiptar në Shqipëri ka jetuar këtë ngjarje, ka dënuar krimin, flasim për një njeri, kushdo qoftë ai babai dy fëmijëve, është një jetë e humbur, njëkohësisht është një tjetër jetë e humbur, e zhdukur në atë në përgjithësinë e jetëve të zhdukura në përburgjet e në rajonet policisë greke. Në fakt, ka patur, ka disa, do thënë, ajo ka qenë një ngjarje shumë tragjike, por për ne që e njohim sistemin e drejtësisë greke, shumë e pritshme, shumë normale. Në radhë të parë, pak pare se të ndodhë krimi, dy burrat janë takuar. Nuk lejohet të takohen, nuk lejohet të kontaktohen. Përse këta dy njerëzit janë takuar dhe kanë komunikuar për disa minuta? Përse janë zënë sërish? Kishin, pak ditë më parë ishin zënë. Përse janë zënë? Dhe si shpjegohet që Indieri Kareli ka mundur me njën bas vrasjes të dërgoj me celularin e ti mesaje,
telefonike. Kjo ka ndodhur në transferin në Burgun tjetër. Jo, absolutisht ka ndodhur atë moment në Malandrin. Në Malandrin. Para se të largohet. Dhe të gjithë e dinë sa kushton një celular në Burgje. Po, pak a shumë. Janë të thjeshtë ato, më thënë një celular kushton nga 300, qoftë do iPhone, vetë 2000 euro. E pashtjarë kjo një gjansë. Kemi të dënuar me Facebook. Jo, Kosta, donë të të pyeshte kjo këtë dëmëse me sa kuptova, që përse ky person në fjalë, do me thënë që kryu një krim të tjilë, sigurisht ishte e pritshme që ai do sulmoj, qoftë nga të burgosurit, ose qoftë edhe nga gardianët, jo, si kur se ndodhi. Në Malandrin o nuk e goditën, nuk e goditën shumë në Malandrin, vetëm momentin e pa. Nuk pak, por pisa, do me thënë, pyetja është kjo që... Vetëm akte i të dërguarit dhe ty, akte gjukore. Porse nuk mbajtët në vëzhgim të kujdeshëm, të në kushtet e një dhunat mundshme, ato sepse ishte pritur. Po, dhe unë do ju them një, do ju përgjigj me një pyetje tjetër. A e dini ju se çfarë do të ndodhte nëse Kareli nuk ekzekutoi? A e dini çfarë do ndodhte? Do kishim një mori, një seri krimesh brenda në burgje dhe viktima do të ishin përgjithsisht policë ose gardia të burgjes. Në fakt po, në fakt ngjarje dhe po, po u dënua, u dënua. Kareli u dënua, Kareli u dënua. Kareli u dënua, por ne nuk mund të, kjo nuk mund të jetë ngushëllim. Jo, absolutisht jo. Absolutisht Kareli. Sepse kjo që po, kjo që po themi këtu, si i dashur. Në vetë çfarë tregon? Tregon që kjo që ka maja e një iceberg në sistemin e kalbur. Prandaj un thash që nuk është as pak ndë që e njohim, të sistemi ishte shumë e prishme dhe do ketë edhe të tjera. Në momentin që ndodhi krimi dhe u publikua ngjarja, unë me njerë komunikova me disa njerëz që mundëm të gjenim brenda burgut të Malandrinos. Dhe përgjigja ishte shumë e qartë. Ndodhi një sherr për biznes. Momentin e parë Ilia Kareli, Kodret Kumja, është goditur, momentin e parë, pak minuta mbas ndodhi ngjarja. U dërgua në qelin e tij, mundi të dërgoj mesazhe telefonike dhe prej andej është arrestuar dhe dërguar në policinë e Anfisës. Ku është keq trajtuar? Aty u keq trajtua. Jo në burg. Po, në rajon e policisë në Anfisa. Madje atje u bëte elektroshok. Po. Pastaj vazhdoi në Negrita që Artur, a ka patur reagim nga qeveria greke? Po nga Bashkimi Evropian, lidhur me cënimin e nenit, siç e dim shumë mirë, 43 konventës europiane të drejtave të njerëzit. Po, në fakt të drejtat e njerëzit të burgjit greke dhe në rajonet e policisë greke shkelen prej vitesh. Askush nuk shqetësohet, mos u bëni me rakfare, sepse është një ngjarje e përsëritur, që do vazhdoj të përsëritet fatkeqësisht, nuk është për të qeshur shumë tragjike, por kemi dënime të sistemit të drejtësisë në Greqi prej Këshillit të Evropës, prej Organizatës Kombeve të Bashkuara, prej organizmit të kundërdhunës në Burgje. Kemi gjithë organizatat për të drejtat e njeriut, her pas here në raportet e tyre përmendin situatën në Burgjet Greke. Ke raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit, pak më parë, para 2-3 muajsh, ishte shumë i qartë. Në Greqi dhunohen të drejtat e në Burgje, të drejtat e personave që mbajnë. Po nuk diskutohet. Flasim, do thonë, kemi raste pa fund, sistemi i drejtësisë greke duhet të reformohet nga fillimi. Kemi qendrat e akulencës në Prishtinë ku mbajnë emigrantët. Është tragjike situata në to. Kemi rajonet në burgjet, në rajonet policore, nuk monitorohen, kushtet janë skandaloze, keq trajtohen dhe dhunohen personat që mbahen. Kemi burgjet, mbi popullim, burgjet greke janë për 7.000 njerëz dhe kemi 12.000 sot në këtë moment. Janë 12.000 njerëz, spitalet e burgjeve në një situatë skandaloze, janë njerëz të sëmurë me tuberkuloz, me AIDS, që mbajnë bashkë me njerëzit e shëndetshëm, nuk bëhet fjalë për njerëzit me probleme psikologjike. Do të thonë, këto janë pa fund dhe më duket se nuk do mbarojnë kur. Por, këtu, ngjarja e Karelit, solli në pa vetëm një pjesë të kësaj situate që ndodhet. Ne kemi raste që shqiptar, apo dhe të uaj, krejtajtohen dhe dënohen dhe dhunohen në burgjit greke. Gjykatat greke për një të njëjtin krim që një shtetas grek e lirojnë ose japin pak muaj dënim, një shtetas i shqiptar japin 10 herë më tepër. Kemi raste, tani është një rast i freskët para pak ditësh, u publikua nga Strasburgu, ku një shtetas shqiptar me banim në Rodos u dënua, u mbajt 18 muaj në burg, pa asnjë arsye. Dhe i kërkon gati 2 milion, po. Dhe kërkon gati 2 milion euro dëshpërblim, sepse ishte biznesmen njeriu, dhe vetëm për një laf,
U mbajt 18 muaj në burg. Me imagjino dëmi psikologjik po, patjetër, i këtij njeriu. Patjetër, do të flasim për një situatë e cila është këmban alarmi dhe duhet besoj ka shqetësuar të gjithë njerëzit, ka shqetësuar Ministrin Greke të Drejtësisë, e cila paktën nga ky ngjarje dhe mbrapa ka filluar të rishikoj situatën në këto burgje, por është një gjë që do vonoj pak. Duhet jemi shumë konsciencë, një krim nuk mund të zgjidhi dot. Në gjitha të dhe veria jon, kam idenë se reflektoj, reagoj shumë shpejt. Po, për herë të parë, patëm një reagim shumë pozitiv. Ekspertët e fushës për ekspertizën, prokuroria që nga qyteti ku ai ka origjinën nga Fjeri, dhe mëtej, avokati popullit, Igli Totozani ishte një ndër të parët i cili reagoi. Po, ministri i jashtëm, ministri i drejtësisë. Me thënë ambasada shqiptare. Kjo ishte një vërtet një ngjarje që tronditi gjithë andej edhe reagimi ishte shumë i shpejtë nga qeveria jonë. Po, se ishte shumë i dukshëm si rast. Ishte një rast shumë i dukshëm. Pak përpara kremit të kryer nga Ilia Kareli dhe këto i vërtetojnë dhe fjalët e tij në atë letër që është bërë tashmë publike. Ai thotë që nuk ka marrë lejë për të parë nënën e tij. Gjë e cila duket se ka qenë në temi shpërthimi dhe irritimi i tij që bëri atë që bëri. A kemi në një fakt teknikë, në një arsye pse nuk e ka marrë këtë lejë këtë burgosur? Po, në fakt Ilia Kareli dhe ku drejt ku me ndonë se janë një njëti person në dokumenta ai, këtu është Ilia Kareli. Pra, praktikisht... Pra në shtetin grek njëhet zyrtarisht Ilia Kareli. Po, ku drejt ku me njëhet në Shqipëri. Ky person nuk mund të vërtetonte ose nuk kanë dashur, nuk ja kanë pranuar arsyetimin që Ilia Kareli dhe ku drejt ku me janë njëti person. Pra, praktikisht e jema e tij ka patur mbiemrin Kume. Dhe nuk mundej që të takonte një person i cili nuk ka mbiemrin e saj. Nuk mundej nga ana ligjore të vërtetonte. Po, sepse sipas sistemit kanë të drejtë të takohen me dikë në burg vetëm personat që mbajnë të njëjtin mbiemër. Po, do bëni ndërhyrje këtu. Atëherë ne thamë që nga ana teknike ekziston ky problem, i cili krijoi dhe këtë le të thuash problem psikologjik, sepse ai ishte psikologjik. Praktikisht nuk i jep lejen. Nuk po. Unë dua të them këtë. Domethënë, kishte, si thuash, me një zgjidhje kam idenë. Domethënë që me një vërtetim, duke kërkuar avokatit i tij nga institucionet përkatëse, duke filluar që nga ambasada jon këtu, për të marrë për të vërtetuar që Ilia Kareli dhe Ilir Kuma. Dhe Kudret Kuma. Kudret Kuma. Po shihet i person. Po, në fakt duket se familja nuk e ka kërkuar këtë. Atëherë mungesa avokatit? Jo, jo, avokati ne ka pasur goxha i fortë si avokat, ne kemi kontaktuar. Por nuk e ka bërë këtë. Nuk e kanë bërë. Gjithmonë në fakt ne shqiptarët e kemi menduar se mund ta zgjidhim kollajt hëmës se kemi një mik. Qoftë në burg ja gjem një mik. Atëherë pra dha aty. Por në fakt aty është premtuar një leje. Kishë premtuar një leje, por pak para një leje, tre ditore. Po, po, nga Qironi, po. Dhe nga kuptohet nga ata që kanë qenë mbi Qironi. Për të sjaruar gjëra, dhe me thënë një nga... Ishtë akuar të thuet, të pak të si pas të mësës nga celulari ti, thuet që është paguar një shumë parash kundrejt kësaj leje. Kjo leje nuk u dha. Nuk u dha. Në letrën e shkruar, po të shikohet letra, thuet që nëna ime e sëmur. Jo, nëna nuk ka qenë e sëmur, por ishtë kërkuar të shkruaj në kërkesën për leje, është dokumenti, është sekuestruar nga prokuroria Anfës, është kërkuar të shkruhet që unë dua të takoj nënën time që është e sëmurë. Por nuk mund të merrte leje ku drejt ku me. Nuk mund të merrte leje sepse përveç akuzave tepër të rënda, ka patur gjyq në procedim që do thotë nuk pa mbaruar gjyq për vepër penale të tipit të rëndë, që automatikisht jenë në mbajti prapë, nuk ke marë, thjesht nuk e dënimin për x vite që dënuar, njerë nga që kratë, por jenë në proces të një gjyqi tjetër, i cili ty të kufizon lirin. Janë nenet që dënojnë nga një, nga 7 në 12, nga 7 vjetë dhe lartë, mësak, ato të privojnë lirin. Pra, zotit Kume, nuk ishtë dënë mundësia të marri një leje, sepse ka patur në proces një gjyqë që kushtëzon dhënien e lirisë së tij me kusht. Që do të thotë, ky personi nuk mund të lihej lirë në asnjë lloj rrethani. Pra as leje dhe as liri me kusht. Pavarësisht se sipas dënimit të marr nga gjykata i takonte të dilte me kusht. Por ka qenë dënimi i dytë prej 8 vjetësh dhe procedura e dënimit të tretë që sipas akuzës dohet mbi 7 vjet, sipas akuzës. Po, këtë dënim që ka marr brenda në burg, sepse këtë e ka marr brenda në burg po, për trafik, trafik droge. Plus ka patur dhe në burg brenda ka patur dhe shkelje të rregullores, që është përdorimi i celularit, ju gjetë celular,
Si është e një shërë që ka patur me të dënuar të tjerë, më duke të ka patur me ca të dënuar nga Iraku, në mos e kam kapim, po kam ide që kjo është... Konfliktës si gjithë që kërkon konflikt mes të burgosë. Në burg. Po, praktikisht nuk e merte të lejë, nuk i takon të ta merte lejë. Ta, jo ka qënë shpërtimi, sepse unë kam paguar, më takon, jo nuk të takon. E të është një premtim i rem? Po, një premtim që ati që e bëri kushtoj jetën. Po, e kushtoj jetën. Artur, si me ndonë, a respektojnë të drejtate njërët bërënda burgjeve greke? Absolutisht. Absolutisht. Kjo të ishte është anekdota më banale, më e dhimshme që mund të dëgjoj dikush. Jo, në burgjet greke, absolutisht. Në burgjet greke, çdo gjë ka një çmim. Çdo gjë ka një çmim. Shumë nuk paguhet me lek, me monedë, paguhet me duham. Çdo gjë gjendet, duke filluar nga gjërat më të vogla dhe deri në të afër me në thonjza ose bashkëshorët që vinë të takojnë burrin, mjafton ti të kesh parat. Qofse ju doni të bleni një kartë celulari, nuk është një problem. Paguani 10 pjeska duani dhe bleni një kartë, qofse doni të pini një cigare ashashë shumë e thjesht, 15 duan, 15 nga to duanet e dredhura, se nuk paguen me lek to, këto paguen vetë me duan, qofse do një heroin ose kokain, diku të 15-20 qeska duani e blen një qeska heroin. Unë që ka një supermarket total. Po, pa tjetër, mund të gjithë shfarë të duash, mund të gjithë celulari 300, qofse do smartphone 1000 euro, qofse do iPhone 2000 euro. Të gjitha ka një çmim. Do thonë, kemi bërë një llogari, që personat e dënuar rënd në burgjet greke, mesatarisht shpenzojnë 2.000 dhe në 3.000 euro në muaj për mbijetesën e tyre brenda. Që të përfshihen të gjitha, që nga ushqimi, që nga guzhinieri personale, ke mund ta gjesh dhe atë në burg, nuk është një problem, mos ju duke të habitshme, mund të gjeni një guzhinier, mund të gjeni një person të kujdeset, pa dyshim mund të gjende dhe një nuse juaja, që ose ju keni 2-3.000 euro, mund të vide një nuse të ju vizitoj, dhe të gjitha këto, janë pak akuzat të rënda, po ndodhin. Shpresoj tani me ndryrën e prokuroris së amfisës të zbulojnë diçka, me gjithse në malandrinë o gjërat janë pak më butë, në që ose do shkoni në burgun e Korridalosit, do habiten nga këto që do të gjoni, në që ose do shkoni në burgjet në Nafkli ose në Patra, do jetë akoma dhe më kej situatak. Do bëj një ndërmjërje, në me gjithë atë në Artur sinqerisht e kishim reportajin e radhës dhe të thosha për bërë si emision, ndiku një nga burgjet, nuk ka rëndësi, të grekis kjo nga doli këshu spontane kjo te. Artur, le të qëndrojmë pak të pjesa e ekspertizis. Duke ikur nga malandrino, bëjë transferimi Ilija Karelit, po me gjip, ndërkoj që a i ka disa dëmtime nga kjo burg, dhe shko në burgun e Nigritas, në Seras. Atër, aty dhe primori dhe jetën kjo burg. Atër, ekspertiza, me shumë kujdes do të thejmë këtë, e parë, nga mjekët legjor të vëkis, nëzirë që nuk ishte dëme e para, në kujdes, ekspertiza e para, nuk ishte dëme të më dha, të tipit sa ti mërë të jetën, thjesht një penges e frumarjes nga që i vinte nga pisë e krarorit. Po, nga thyrje. Nga, po. Kurse ekspertiza e dytë doli shumë e qartë, ndërkoj që ndërryrën bëjë ndërryrët dhe nga... Në to është ta mori për masat që si këshin në logaritës. Mori për masat e dur dhe njërëzit e dur në ndërryrën shumë shpejt dhe dhanë në qertësuan gjëra dhe ndryshon ekspertiza dhe shkën pak të organet. Shetreta, ja. Të organet e shetreta. Organet e cile më ngonë të zemra. Po. Dhe sigurisht shumë vret pjotja e përse duhet të ngri të iqet një organit tërë, ndërkoj që dhe me një pjesë të vogël të marë nga organi zemrës, mund të be autopsia dhe të nëzire mendimi nga ekspert të fushës. Po. Qërë ndodhë dhe aty? Si shte të fillojmë nga fillimi. Të fillojmë nga fillimi. Njërë është interesante përsa i përket momentit që kume transferohet nga burgu drejt policisë në Amfisa.
Aty ai u raf, u ra, u kejtëjtua nga policët, po jo në atë gradë që të rezikojë jetë ati. Në Amfisa, në rajonin e policisë, kume është goditur shumë. Janë zirësyt, është goditur në kokë. Është marrë me fotografi, bila aty para se po, të largohë. Po, të është rafur me shkopi po. Dhe mjetë e tjera. Ka një aspekt, është një aspekt që është faza nga policia në Amfisa, në gjipin e policisë në Amfisa, derisa është dorëzuar në Nigrita. Është një udhëtim për 5 ore pak. Dhe si pas i tenerarit, gjipi është shoqëruar nga në çdo rajon që kalonte nga një tjetër gjipi policisë lokale. Në një nga këta gjipat e policisë lokale, ne kemi mund të komunikojmë, personi thotë që daluan për të dalë në banjë dhe aty tentuan të bëjnë të presin organet gjenitale. Në fakt, në bitrupin, kjo konfirmojë se në bitrupin e viktimës ka shënja dhune në organet gjenitale. Pastaj, vemi të momenti që dhe këtë çështjen nuk e kam prekur shumë të organeve gjenitale. Të dhunës që shkryuar në rrugë, sepse aji është nxjerrë nga autostrada, është rrafur, dhe pastaj kanë dalë sërish në autostradë, është torturuar, dhe sërish kanë vazhduar. Pastaj shkojmë tek hyrja në burgun e Nigritës. Njëri nga dëshmitarët është publikuar dhe në thotë që sikur të kisha mundësi ta ktheja xhipin do e ktheja, thotë shoferi i xhipit, sikur të kisha mundësi ta ktheja do e ktheja se pas si e prisnin. Jo, ai vërtet e pa, po e pas dhe si e dorëzoi. Dhe logjikoi që ky person nuk mund të mbajë më dhunë. Sepse në momentin që janë dhe fotografit e publikuara... Të së shaturin, ne kemi dhe fotografit, do me thë po, në fotografit e publikuara... Momentin që a i hynë në burgun po, e një gritës... është momentin që a i hynë... është pak i dëmtuar, dhe disa po, orë më vonë, pasi futet në dhomën, të cila do të po, themi, këtu do të diskutojmë, në dhomën e izolimit, ose të para... Në dhomën e vdekjes, në dhomën e vdekjes. Në dhomën e vdekjes, dhe me thënë që a i... Aty ku është fotografia, që ai nuk merr dot këmbët e tij. E më falë këtu për ndërhyrjen e turit, do doja të hedhim një sy fotografive si ne këtu në studio por dhe miq tan. Le të shkojmë dashumi të shkojmë pak fotografit në kohën që largohet nga burgu i Melandrinos me mbritjen e tij në burgun e transferimit në burgun e Nigritas të Serres, të qytetit të Serres dhe pjesën që mbas disa orëve shkon diku është në regu, mund të eci, e ka atë mundësi, dhe në bazë disa orëve e ka të pa mundur që ndrojnë në kam. Dhe të shkojmë dashumi, të shkojmë këto fotografi. Të shikojmë këto fotografi dhe të shpresojmë shumë të dashurmi që kjo tjetë hera e fundit që ndodhë për të dyja shoqërit tona dhe njërzve dur të nxjerrin mësimet e dura. Dhe kam fjallën për organet për kacë. U kthyem në studio, le të vazhdojmë me temën tonë. Artur, na falësh që prem bisedën, por na duhet të shoqërojmë edhe me fotografi për kaca dhe kohën e tu. Fotografi fakte, ëh? Fotografi fakte sigurisht, po. Atëherë, Artur. Në fakt, në momentin që Kareli transportohet dhe dërgohet në Birucën, më saktë në burgun e Negritës, aty e presin një grup i egërsuar gardianësh. Momenti i parë është fotografia e parë, ku duket qartë një polic, një gardian që i bën fotografi sepse realisht trupi i tij ishte i dëmtuar. Por pak më vonë ai transportohet në qelin që quhet kantina. Ajo në fakt është një qeli që mbahen për izolim ose në momentin që bëhet procedura e futjes në e pritjes të thuash në burg derisa të lirojnë qelit, se ne kemi thënë që burgjet greke janë të mbipopulluara, mbahen aty për disa minuta deri në disa orë. Aty është rrahur. Kelia e izolimit të Karelit u krijua edhe u përgatit enkas për të. Jo, ajo është më vonë. Fillimi është se këtu na mungon një detaj. Pra, momenti që ky dërgohet dhe futet në burgun e Nigritës. Është salla e pritjes, ku është një sallë e izoluar, në të cilën mbahen personat që dërgohen aty, që transferohen. Deri në momentin e
përgatitje së qelive, ku do të dërgojë në vazhdim, u lexohet rregulloria, prezantohet drejtori me punonjësin social të burgut, sepse do të thonë në çdo që ka rel nuk pasi nga këta. Jo, drejtorin e pa. Punonjësin social, prokurorin. Jo, si ishte ora mbasdite. Ka qenë data 25, por ishte në pritje, nuk ka. Ka qenë mbasdite dhe nuk mundet praktikisht. Nuk kanë qenë orar zyrtar punonjësit që këta ta takonin. Pra prokurori nuk ka qenë aty. Veç drejtorit nuk ka qenë askush tjetër, as punonjësi social, as psikologu, as mjeku, sepse është një komision i cili i pret, i ekzaminon, plotson, përpilon një dokument, një marje në dorëzim të dënuarit, ku midis të tjerësh parashikohen dhe shenjat e dhunës apo gjendja mjekësore e tij. Në rastin konkret ne nuk kemi gjatë kësaj kohe që nuk kemi ekspertizë ose do të thënë grup pritje, komision pritje për marrjen në dorëzim të dënuarit, ai nuk mund të dërgojë në qeli, por vetëm në dhomën e izolimit ose te dhoma e pritjes ku dhe orraf. Vendimi fillimisht ishte që të mbajë aty, te dhoma e pritjes. Por egërësia e gardianëve dhe dëshira e tyre për t'u akmarrë ndaj kolegut, i shtyu që ta dhunojnë. Aty është dhunuar shumë keq. Ishte marrje dha. Aty marrje. Po, në një farë mënyrë ata nuk, në fakt ku drejt kumë kishte edhe një fatkesi tjetër, ai ishte shumë i stërvitur, kishte goxha trup të mirë, dhe ata e nënvlefsuan që ai nuk do duronte dot ka i dhun. Por nuk u mor parasysh që gjatë 3 ditëve në vazhdim ai ishte torturuar. Gjatë rrugës ishte torturuar dhe 10 ditë para ngjarjes ishte torturuar. Pra një njeri nuk mund të durojë. Në burgun e Malandrin ose nuk e dinë a shkalua më duket, dëgjohet të paktën me shumë kujdes e them që kanë përdorur dhe elektroshoku. Jo, elektroshoku nuk përdor në burgun e Malandrin, ose përdor në rajonin e policisë të Anfisës, aty është dënuar, aty ka në këmën e djathtë ka shënja elektroshoku, ka dhe në plëmbën, ka dhe në plëmbën e djathtë, po kështu gjatë kohës si është dënuar, të vemi të detajet janë pak të të mërshme, po duhet të shikojnë të leshikusi, duhet të dëgjojnë, po në këmën e djathtë, janë thyër gishtat e këmës, janë thyër pulpat e këmës, janë thyër thojnët, janë shkelur me këmë, nga këpucë, ndosha këpucë ushtarake, ka plak të mara bas kokës, ka një hematom në krahun e majt pak mbi vesh, të cilat janë të gjitha nga natyra e tyre vitelke prurse. Kemi goditje në krahëror dhe goditje në mjekër, në nofull. Të gjitha këto e kanë rënduar së tepër mbi gjendje shëndetësore të ti, dhe nga goditje në krahëror është çarë dhe një arterje. Në ndosha ka vdekur dhe nga dalje nga gjaku, ose nga rrugët e frymarrës, do të thënë ka patur shumë goditje të brendshme. Një shqinërzor? Po, shkërko tek për çështjen e zemrës, në fakt, basi a i ka vdekur, kemi një boslot për 4 orës, a i është i rraur, i torturuar, keq dhe një qeli të izoluar me kamerë, basi ndodhi, çfarë ndodhi, ata e futën në qeli me kamerë, ja të shikoni që nëse kemi prekur. Po, është rraur më përpara, dhe pastaj e futën. Madje është, basi, jo, është ndruar qelia. Momentin e parë ka qenë një qeli me kamerë, por jo ajo në të cilën është fotografia e fundit këtu. Sepse trupin, në momentin e fundit e ka nequr nga o qeli, dhe është një fotografi tjetër në të cilën është një pjatë, po, është një pjatë në ushqim në tokë, një krevat dhe qaqaf të pastër. Nuk ndodhë në burgjit të kesh qaqaf të pastër. Pra është transportuar nga ajo qeli në një qeli, po me kamerë, ku dhe ka humbur jetë. Por, qelia e parë ka qenë me 4 krevatë, si që shikoni aty. Është i qeli, në të cilën kjo është transferuar i rrahur, me kamerë, dhe ka qenë në gjendje jo të mirë. Basi këta e kam vërtetuar që a i ka vdekur, e kam futur në qelin të jetë që ja ne e pam, ishte në regull, nuk kemi gjithë. Por, tragedia është që a i shlëm për trajtim e kësor për 4 orë. Nga momenti që është rrahur, kemi 4 orë, 5 orë ndoshta, që një njeri i rrahur, i dërmuar, është lënë aty pa asindim. Dhe kanë lënë desa vdekje. Kur e çuan në spital ishte tepër. Pastaj është bërë ekspertiza, puna e zemrës është shumë e thjeshtë, nuk është ndonjë si shtenojnë diçka për të vënë dorë shpeshje në laboratorët e mjekësisë ligjore të Greqisë, të huaj, të nxirren jashtë dhe pa organe.
Nuk është ndonjë çudi. Pyetje, po pse mund. Jo, është e jashtëligjshme në ratë pak. Është e jashtëligjshme, është një pyetje. Por është gjë që ndodh rëndom. Është gjë që ndodh rëndom. Mos ndosë fshihet diçka tjetër? Nuk besoj se ka qenë kaq mendim satanik i atyre që kanë bërë. Është një ngjarje tragjike, është një gabim tragjik, ka ndodhur në mos se kam gabim edhe para pak muajsh me një punonjës të ambasadës amerikane në Greqi që vdiq dhe zemra nuk ju dërgua familjes. Ndodhin, nuk janë, nuk ka ndodhur për arsye trafikimi. Absolutisht jo, është mjekësia ligjore të paktën nga institucionet që akoma mbahet për e paanshme në Greqi. Derisa mund të ndodhë. Atëherë, zoti Bibe, kemi ardhur këtu në fundin e kësaj intervistes, na ngelet gjë tjetër, vetë se t'ju falenderojmë për pjesëmarrjen dhe t'i lutemi Zotit që këto gjëra mos të ndodhin më, por dhe të gjithë organeve kompetente. Po, në fakt, dhe unë dhe të falenderoj që na më dhatë mundësin një media greke të tregojmë dhe ne të vërtetën si që është, si që kemi zbuluar ne, si që kemi transmituar në media tona ku punojmë. Unë do e të thoja të gjithve shqiptarve dhe të uajve që drejtësin nuk mund të avendos individi, drejtësin jetën a i merzoti dhe a i na i jep, drejtësin nuk e vendos polici, drejtësin e vendos shteti, dhe shteti ligjor mund të forcoj dhe mund të reguloj çdo gjë. Është një apel që sistemi drejtësis në Greqi të reformohet, për këtë duhet ndihma e të gjithve, duhet ndihma e të burgosurve të telefonojnë, të komunikojnë dhe të denoncojnë rastet e dhunës e tyre. Dhe pa dyshim dhe ne si gazetarë që do bëjmë punën tonë. Atëherë, Artur, më duhet të falenderoj dhe unë dhe shpresoj dhe uroj, duke ditur që jetojmë në një vend ku ka lindur demokracia, le të shpresojmë atëherë se dhe institucionet përkatëse dhe demokracia do lulëzoj, dhe drejtësia, sigurisht flasë për drejtësia më tepër. Tërë diku këtu më duhet që të ngushullojmë të dashumikë dhe familjarët e këture dy viktimave që patëm, si të familjes të gardianit Jordës Qironu, si kurse dhe të bashkëpatriotit ton, ku drejt kume, ose i njohur me emrin Ilja Kareli. Ngushullime tona. Le të punojmë dhe të shpresojmë të gjithë së bashku që këto të jenë viktimat e fundit. Dhe tani të dashur teleshikues, do të vazhdojmë emisionin ton me intervistën që patë mundësin të merrnim nga Ministria e Integrimit Evropian të Shqipërisë, zonja Klajda Gjosha, e cila vizitoi Greqinë me një ftesë zyrtare dhe për çështje dy palësi. Ju ftojmë ta ndjekim. Përshëndetje zonja ministre. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Neve ju falenderojmë për kohën. Atëherë, qëllimi i vizitës suaj këtu në shtetin grek, mund na thoni se cili është? Jam shumë e kënaqur që ndodhem sot në Athinë në këtë vizitë zyrtare dhe sapo kam përfunduar dy takime shumë të rëndësishme, i pari me zëvendës kryetarin e parlamentit grek, njëkohësisht dhe kryetarin e komisionit të integrimit, dhe takimi dytë ishte me zotin Kurkulas, zëvendës ministër i jashtëm. Të dy takimet, patjetër që përveç se folëm për çështje bilaterale të dy shteteve dhe për marrëdhëniet e mira të krijuara dhe së fundmi dhe të intensifikuara me shumë takime zyrtarësh të lartë në fakt të dy shteteve, është diskutuar dhe ajo çështje shumë e rëndësishme që i përket edhe portofolit tim, si çështja e integrimit evropian të Shqipërisë dhe statusi kandidat, e cili do të diskutohet në muajin qershor. Si vlerësoni aktualisht atmosferën midis dy vendeve pas ngjarjes së hidhur të shtetasi shqiptar ku drejt kume në burgun grek? Patjetër që ajo ishte një ngjarje tragjike që ka tronditur opinionin publik jo vetëm në Shqipëri, duke qenë se personi ishte shqiptar, por edhe në Greqi jam e bindur që ka qenë një ngjarje madhe, por unë vlerësoj një fakt që shteti grek dhe drejtësia greke reagoi me njëherë për të çuar para ligjit dhe para drejtësisë personat të cilët kryen këtë akt makabër. Dhe këtu do të thoja që me të vërtet po ngrihen themelet forta mes bashkëpunimit të dy vendeve. Kjo çështje u diskutua sot edhe në takimin që unë pata me zëvendësministrin e jashtëm dhe me të vërtet theksoj edhe njëherë vlerësimin nga pala shqiptare për reagimin e drejtësisë kundrejt personave përgjegjës dhe njëkohësisht të njëjtin reagim pati dhe zëvendësministri Kurkulas
Me të vërtet, kjo intensifikon marrëdhëniet e dy vendeve dhe i ngre ato në një pjedestal më të lartë. A ka dialog pozitë-opozitë në Shqipëri të një gjuhë të përbashkët për procesin e marrjes së statusit së Shqipërisë? Si çdo shtet, kudo ka një problem dialogu të mirëfillt apo konstruktiv majorancë-opozitë, megjithatë unë jam e bindur dhe opozita shqiptare është shprehur disa herë se kur bëhet fjalë për çështjet madhore të integrimit, reformat që i nevojiten vendit dhe janë në të mirë dhe në favor të procesit të integrimit të Shqipërisë, ata do të jenë gjithmonë mbështetës dhe unë shpresoj që ata të qëndrojnë në fjalës tyre dhe me të vërtet kërkohet jo vetëm nga majoranca të bëjë ftesat herë pasqyrshme, por opozitën për të qëndruar së bashku të fortë për të ndërmarrë reformat e duhura, por kuptohet që kërkohen dy palë në një kompromis dhe ne gjithmonë jemi të gatshëm të bisedojmë me ta dhe përsa i përket vendimarrjeve të mëdha, sidomos për dy reforma shumë kryesore që po ndërmerr vendi, siç janë reforma në drejtësi dhe reforma administrative territoriale. Cilat janë përpjekjet tuaja që po bëni për të bindur vendet skeptike që nuk votuan radhën e shkuar për marrjen e statusit? Përpjekjet tona nuk janë vetëm për vendet cilat ngritën zërin pak më fort gjatë muaj dhjetor për sa i përket statusit të vendit kandidat. Përpjekjet tona në rast të parë janë kundrejt shqiptarëve, qytetarëve shqiptarë, për të ndërmarrë ato reforma që në fund fundit do të ndryshojnë jetën e tyre, sepse kjo qeveri është votuar për të ndryshuar përfundimisht rrënjët e një sistemi që ka ekzistuar më parë në Shqipëri. Dhe në mendimin tim, procesi integrimit i shërben drejt për drejti krijimit të një sigurie brenda në vend dhe të një progresi që është në favor të qytetarëve shqiptarë dhe më pas të një procesi që i përket edhe më tej gjithë bashkimit evropian. Dhe ndërkohë që po bëhet një punë shumë e madhe në kuadër të plotësimit të 5 prioriteteve dhe ndërmarrjes së reformave kryesore, patjetër që ne kemi ndërmarrë edhe takime bilaterale, por edhe në Bruxelles, për të diskutuar më tej procesin e integrimit të Shqipërisë dhe unë jam e bindur që këtë radhë të gjitha vendet do ta gjykojnë Shqipërinë dhe do të japin veton e tyre mbi progres raportin që do të dalë shumë shpejt nga Komisioni Evropian. A mendon se zgjedhjet në Parlamentin Evropian ka rrezik të shtojnë forcat që nuk e shohin zgjerimin evropian me vendet anëtare të reja si prioritet? Unë do të thoja që për një vend si Shqipëria, kjo nuk është diçka e një rëndësie të veçantë. E rëndësishme për ne është intensifikimi i reformave, përfundimi i tyre në një kohë rekord, ndryshimi i sistemit tonë, mirëqenia e qytetarëve dhe ecuria e mëtejshme në procesin e integrimit, intensifikimi i marrëdhënieve mes vendeve, sepse dhe marrëdhëniet e paqe me të vërtet çojnë përpara jo vetëm marrëdhëniet politike mes vendeve, por dhe ato ekonomike, cila do të sjellë një zhvillim të mëtejshëm të vendit tonë, dhe forcat kryen punën e tyre, kanë detyrën e tyre, por nuk besoj se është një rëndësie të veçantë për Shqipërinë. Faleminderit shumë, zonja Gjosha. Ju falenderoj dhe urojm sukses. Faleminderit. Të dashur bashkëdhetar, mirë se u kthyet në emisionin në bot. Tani juli është momenti i reportazhit, dhe kësaj radhe, ne kemi përgatitur një reportazh i cili ka shumë shije, sepse është reportazh i gatimit, i artit të gatimit, dhe patëm rastin të takojmë shefin shumë të talentuar shqiptar, zotin Renato Mekolli. Ju lutem, njëftojmë të ndjekim. Përshëndetje dashur miqtë e emisionit Shqiptarët në botë. Mirë se na erdhët. Atëherë, sot do të flasim për një temë shumë specifike, gatimi.
Gatimi është art dhe kuzhina është shkencë. Në shumë kultura të botës gatimi konsiderohet art më vete. Çdo vend me specialitetet e tij, shije e aroma specifike. E ashtu ndodhet edhe me Shqipërinë tonë. Nuk mund mungonte nga Shqipëria, nga vendi ynë, nga Ballkani, në përgjithësi dashëm miq, nuk mund mungonte e bota gastronomisë. Sikurse dhe shefat e talentuar, si brenda vendit, po ashtu edhe jashtë. Me pasion, inteligjencë, imagjinat, e ka kthyer ushqimin për post funksionit etik, shefi jon i talentuar, Renato Mekolli, i cili e kthyer aspiratën pasionin e tij në art. Ai ka fituar 3 herë çmimin Kapeli Art në Greqi, i pari shqiptar që fiton këtë çmim prestigjioz në një vend të huaj. Ndërsa në vitin 2012, revista Food dhe Wine e ka renditur atë si një ndër 13 shefat më të vlerësuar të Greqisë. Përshëndetje Renate. Përshëndetje Juli. Mirë se gjetëm. Mirë se erdhët. Atëherë pa humbur kohë, unë do të vazhdoj intervistën sepse dyshimi që për një orë ne duhet kemi përfunduar. Sepse hapet restorani. Jo përgatit. Atëherë Renato, bota e artit e Renatos ka një gamë të gjerë dhe një fantazi do të thosha pa limit. Si ndodhi? Çfarë ndodhi? Cili është ai kliku që ju ndoqët këtu udhëtim gatimi? Ku ishte kliku? Kliku ka qenë fëmirin time kur isha në Shqipëri, që kisha me qef, më përqenë të të gatuaja, po jo se kisha ndër se do besha shef. E, pasa erdhëm në Greqi me familjen, fillova në një restorant punë, e cila nuk ishte lidhje fare me kuzhinën, por kur mi jepesh rastin, ndihmoja brenda shefat në kuzhinë. Dhe të gjithë më shikonin se si unë gatuaja, se si provoja gjërat. Shefi sidomos, i cili ishte dhe francez, ishte shumë i rrept, por kjo reptësi mua më ka bërë mirë deri tani. E, më mori një ditë në zyrën e tij dhe më tha që ti Renato duhet futesh në kuzhinën tonë, pasi shikoi se ti ke pasion gatimin dhe ke diçka të veçantë. Ke shije, ke finet. Unë se mendoj që të bëjmë shefi, thash. Ti mbasi se mendon, thash, por e ke, dhe nuk do bëhesh pishmend. Isha shumë skeptik, se nuk e dija çfarë do bëja, pasi që të vija në një shkollë gatimi duheshin shumë lekë, pasi më këshilloj që të shkoja në një shkollë private, e cila ishte më e mira për momentin në Greqi, në Athinë. Dhe e diskutova me prindrit, rënë dakord, përderisa dhe mua më pëlqente kjo gjë, fillova, mbarova shkollën, kisha fatin të punoja me shefa të njohur, të mirë, të famshëm këtu në Greqi, me francez dhe italian. Dhe kështu filloi udhëtimi im drejt gatimit. Drejt artit. Gastronomia është një fushë e cila gjitha femrave intereson, gjitha femrat e larmojnë, e testojnë, por shefat më të mirë në botë vazhdojnë të ngelen meshkujt. Si e shpjegon këtë? Si e shpjegoj, është një punë e cila do shumë përkushtim, është shumë e vështirë, janë orë të gjata, eksperimentime, pjata të reja, gjëra të reja, dhe për një femër është e vështirë që të përballoj edhe familjen, por edhe të drejtoj një restorant. Drejtoj restorant, por mund të jetë një gjunjere të femi e mirë. Diskutohet dhe ka shumë shefe që janë shumë të njohura në gjithë botën, që drejtojnë restorante, që kanë fituar çmime dhe janë në qendër të vëmendjes nga të gjithë. Por shumica janë meshkuj. Është vërtet dhe me thënë kjo, po, janë meshkuj. Renato, ti nuk je vetëm një shef i kërkuar në fushën e profesionit tënd, por vazhdon të ngjelesh dhe një ndër veçardhë më të suksesshëm dhe i kërkuar nga femrat. A e shijon këtë pjesë? E shijoj në maksimum, shijoj në maksimum çdo gjë që më ka ardhur në jetën time, pasi e shijoj për momente, por nuk i lejoj vetes që ky sukses që ka ardhur tani do jetë përgjithmonë. Sot është, nesër mund të mos jetë, sot jam këtu ku jam dhe nesër mund të mos jem. Diskutohet që Renato ka dhe jetën e tij personale, por më pëlqen që jam i përqyeshëm. Dhe kujt nuk i pëlqen, ai që thotë që nuk më pëlqen, gënjen. Renato, deri tani nuk i botuar akoma librin e gatimit me recetat tuaja. A do të vonoj? Sepse gjitha femrat
gjitha në këqire dhe të thosha, janë në pritjet për të marrë këto receta, me zi po presin. Do vënoj këj libër, si e shikon? Kuma jo, por e kam në plan. E kam në plan dhe dua që të bëj një libër shumë të veçantë, një libër i cili e dua që të jetë shumë i kujdesshëm. Çdo recetë shkruhet me shumë kujdes, pasi në fund kur njerëzit që do ta blejnë, njerëzit që do ta lexojnë, që do mësojnë nga ky libër, që do ketë receta, që do ketë sekrete, do ketë shumë gjëra, pasi nuk do jetë thjesht një libër gatimi, do jetë diçka më shumë, do jetë një edukat për të mësuar gjëra të reja në kuzhinë. Dhe dua që çdo gjë të bëhet avash-avash. Kam filluar, por për momentin jam shumë i zënë me punë, jam shumë i angazhuar, si në Shqipëri edhe në Greqi, dhe e kam lënë pak pas dore. Syri ynë, Renato Rallë shikon shefa si ju me këtë pami fizika. Do të trathonit artin e gatimit për të marrë me modelingu? A ju shbër një ofertë e tjilë? Jo, artin e gatimin nuk do të trathoja, pasi është dashuria ime parë, është pasioni, është puna ime që fillova, por ka patur dhe oferta të tjilë, disa janë realizuar, disa nuk janë realizuar, nuk do të thoja jo në asë një ofertë që më bëhet, diskutoja që duhet të diskutojmë, qoftë se do bijem dakord për çdo gjë, por unë qëndroj tek gatimi. Përsa i përket kujdesit tim, shkoj, merrem shumë me palestër, kujdesem për pamjen time, është e bukur që të kujdeset edhe mashkulli për veten e tij, por gatimin jo, nuk do ta ndryshoja dhe nuk do ta liem njëm për asnjë gjë. Cilat janë ëndrat dhe projektet e Renato Mekollit për të ardhmen? Plane, Renato nuk mendon shumë për planet gjata, mendon për momentin dhe për momentin ato që unë dua të realizoj, i kam realizuar. Çdo gjë tjetër është në diskutime. Do të doja pak më shumë kohë për veten time, pasi jam shumë i ngjeshur edhe në Shqipëri edhe në Greqi. Dhe planet e tjera janë një libër siç e tham edhe përpara. E shumë gjëra të tjera që për momentin do t'i mbajmë surprizë. Ja ku jemi të dashur miq në kuzhinën e shefit Renato Mekolli, i cili do të na vendin tim tani, nuk jam skam as emocionat. Është fushë Renatos, i cili do na përgatisë një ëmbëlsirë, milk. Milfej, milfej. Milfej. Një mifret. Ja të shkojmë ta ndjekim. Me mjalt, me kanel, me sipër, ka një krem pasticerie, cila ka një shije me aromë mastike, me safran, dhe me portokallet të karamelizuar. Më pas, vendosim edhe ananas, i cili është edhe ky i karamelizuar. Vazdojmë për sëri, tre shtresa. Për sëri kremën e patisserisë. Portokallën e karamelizuar, e cila brenda ka dhe vanilje originale, këto të zezat që duken këshu, janë nga vanilja originale. Ananasin e karamelizuar. Shtresën e fundit. Sheqer pluhur. Nuk kemi mbaruar. Tani do vendosim edhe pak salc karamele, të cilën e kemi bërë me qumësht dhe me pak sheqer. Sheqeri ndihmon që të trashet. Salc portokalli. Kjo është bërë reduksion, cila ka qenë 1 kg në fillim nga lëngu i portokallës dhe ka ngelur 250 gram vetëm. Salc manafërash. Dhe pak
portokallit karamelizuar e të rotull. Si dhe pak ananas. Është një pjatë shumë e lehtë, nuk ka shumë kalori, dhe nuk besoj se i reziston do njëri kësaj pjate. Personalisht kam frikë se jo, Renato. E? Me gjitha të përtisit, ju thoni që është një pjatë që nuk ka shumë kalori, po mua më përqen dhe ngjyrat që ju si keni kombinuar. Ngjyrat e normale, po. Ngjyrat forta dhe bukra, shumë bukur kombinuar njëra me tjetrën. Renato, ke marrë shumë çmime ndër vitet e fundit, ndërkohë që dhe revista ndërkombëtare kanë folur për ty, si Food and Wine. Food and Wine, gazeta New York Times, rrjeti social Twitter më renditi në shefin më të dashur dhe më të preferuar të Athinës. E mediat greke, gazetarët dhe kritikuesit kanë shkruar shumë mirë që jam shqiptar dhe kjo më gëzon, më bën që të ndihem krenar për vendin tim, pasi asnjëherë nuk e kam mohuar dhe nuk dua që ta mohoj. Emrin tim nuk e ndryshova, jam ky që jam, kujt i pëlqejm, do na pranoj, kujt i pëlqejm, shikoj punën e tij dhe unë punën time. Jam i gëzuar që një shqiptar vlerësohet, restorantin që unë drejtoj është shumë i kënaqur nga mua, për të katërt vit jemi mes shefave më të mirë të Greqisë nga çmimet Kapelet e Arta, si vjet një çmim special për sa i përket edhe çmimit edhe cilësisë restorantit, i cili ky çmim erdhi vetëm për mua, si vjet, nuk e mori as edhe një shef tjetër. Jam befasuar, jam shumë i gëzuar për arritjet e mia. Dhe sigurisht që bashkë me mua është edhe skuadra ime, pasi sukseset unë i shijoj me skuadrën time, ndërsa gjërat që nuk shkojnë mirë, dua që t'i mbyllë në veten time, pasi e kam patur unë aty gabimin, ndërsa sukseset jemi të gjithë bashkë. Dhe në të rënve suksese. Atër, dashur miq, unë të doja të shtoja në diçka, sepse Renato me atë modestinë e ti mundohet disa gjëra mos të tregoj këshu hapur, ose si thejmë në të mburet, për veten e vetë. Në konë që unë po vija, ose më saksa po kam hyrë në restoranti ku Renato drejton dhe është i aktivizuar, i erti çmimi i Kapeles së Artë 2014. Nuk e di, ishte e papritur, e na solli shumë shans dhe dua edhe unë këtë shans t'ju adhuroj edhe juve në emisionin tuaj. Renato, a mund na e tregosh? Diskutojmë. E mbajtëm me tani. Ky është çmimi për 2014. Ja, pra dashur miq, ky është çmimi që sapo ka mbritur gjysmë ora më parë. Dhe kjo është certifikata e çmimit, cili ka dhe emrin e Renato Mekollit, The Best Restaurant Award of the Greece, i firmosur nga Ministria e Turizmit, Bashkia Athinës dhe drejtuesi e revistës athinore ma Juli Iliopulu. Renato, ne të urojmë të jetë mbushur, jetë e jote a vetëm me suksese. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Sepse unë besoj që asnjë diçka nuk është rastësi. Atë besoj dhe unë, dhe dua që të them dhe patriotëve tanë që janë këtuja, të besojnë të këndrat e tyre, të ndjekin ato ku do që ndodhen, dhe të hecin për para, mos t'i lëm pas dore, pasi mos mendojnë se jemi shqiptarë dhe nuk do të hecim. Shqiptarë jam dhe unë, ja të kam hecur, kanë hecur dhe shumë shqiptarë këtu në Greqi, duhet jemi krenarë për vendin tonë, këta jemi, kuj të pulqejmë. Kuj të pulqejmë, le të qikojmë punë në tjere. Atër, falenderit shumë, Renato, të rojë suksese. Falenderit dhe unë, suksese dhe juve për emisionin tuaj. Të gjithë e prisnë këtë emision dhe jam shumë i gëzuar që doli një emision një tillë në Shqipëri, në Greqi për Shqiptarët. Dhe e ndjekim, na pëlqen dhe tjetë çdo javë edhe me i bukur edhe me i veçantë. Suksese. Personazhi i juve ta bën shumë të lartë në emisionin tonë. Falenderit shumë. Atëherë dashumi, diku këtu i erdhi ora ndarjes sonë, por sigurisht duke rinovuar takimin tonë për diel në ardhshme në orën 3:15. Dashumi, më duhet t'ju falenderoj juve që ju kemi këtu çdo të diel dhe na ndiqni.
Falenderoj bashkëpunëtorët tanë, duke e nisur me stafin e Xhungla.gr. Falenderoj gjithë të rinjtë që na ndihmojnë për përkthimin e këtij emisioni. Përshëndes Anidën, Anisën, Ornelën, Edonën, Renato, s'mund të lë pa përshëndetur dhe përkthysen ton Elda Kallupin. Kam lënë diçka tjetër? Duket kryesore. Besoj se haruam të falenderojmë Anidën dhe sponsorin ton general, zyrën e kontabilitetit Fakos, pa ndihmën e të gjithë këtyre që përmendëm, ky emision do të ishte i pamundur. Por më i pamundur akoma do të ishte pa ndihmën tuaj të dashur, teleshikues që na ndiqni. Mirupafshim atëherë. Mirupafshim. Ju faleminderit.